plagët nuk po më shërohen vet. Mas e di që qikat, djemt, nipat e mbesat janë mirë, hiq s'po e kam dert. Nurije, mos u mërzit, jep ju gajrat fëmijëve. Jam i plagosur në të dy kamt dhe shpatullën e djath. Po vinë do zoj e po knojnë bi mua, e unë po shkoj vetëm gjdo minut ka vdekja. Kjo letër me këtë prosi është gjetur në xhepin e dëshmorit Muharrem Vuthaj. Për 23 ditë i plagosur mbijetoi ngjashëm me historinë e Jakub Ferrit, e në fund dha shpirt në oborrin e shtëpisë. Bashkë me Muharremin më 12 prill 1999, në malet e Vrellës në mbrojtje të civilëve zonës së Lirë, luftuan shumë djem me uniformë të UÇK-s, pjesë e brigadës 133 Adrian Krasniqi. Pas një kohë që kanë fillu me granatime, e kanë përdor një metod tjetër dhe kanë gjetë një pik ma strategjike si mas tyre që të nasulmojnë edhe të tentojnë me najthy pozicionet tona. Dhe ajo pik ka qenë fokusi prej Bjeshkës. Beteja për të cilën po fletë Shasivari zgjati edhe të nesërmen. Ofenziva ishte ashpër, la dhe dhjetra të plagosur e dëshmorë. Shtu pak më analisë sa ku jemi na, me 12 prill 99, kanë ra non dëshmorë. Një për ty në dhe babi jenë. Hiq ma i letë nuk u ka vlas i 13. Me 13 një stogu i ka vu pas për njerëzë matë mirë ty në. Protagonist të luftës e familjar të dëshmorëve u bën bashkë pikërisht në vendin ku u bë rezistenca, tash në shënim të ditës së dëshmorëve. Është privilegj që edhe në emër të komunës së Istogut të festojmë dhe të përkujtojmë gjithë dëshmorët e komunës së Istogut, duke ju thurur lavdi gjithë dëshmorëve të komunës së Istogut. U thanë fjallën hyrëshe që këj manifestim morat në patronatin e kryetarit të komunës. Ju lutem, kryetari i komunës duhet të përshtat agjendën me këtë datë që këtë datë dihet, sot dihet për vitin e ardhshëm. Kryetari i komunës detyrë të parë, parëzore duhet të ketë që sot dihet këtu. Kjo nuk ishte kritika vetëm e Blakajt, ai hodhe akuza dhe përfryrjen e listave të veteranëve. Minimi e 500 veteran i ka komuna i Shtogut, që morën pension, të vogët të madhe që e morën, sa njerëz janë këtu sot? Ku janë veteranët e Shtogut? Është turpi më i madh për ata që e morën pensionin e veteranëve nuk janë këtu me ndërru dëshmorë. Bloka i shprehu keqardhje që edhe në këtë përvjetor. Në këtë memorial nuk janë trupat e 51 dëshmorëve të cilët janë të varrosur në një vend tjetër. Për shkak të dyshimeve se në listën e dëshmorëve ka edhe persona që nuk janë të tillë, ky proces është bllokuar.